Rezultati 4-1 ishte vërtet tronditës për të gjithë tifozët e kombëtares shqiptare. Pjesa e parë e ndeshjes ishte më euforike, pasi edhe rezultati ishte barazim 1-1. Nëse do të mundoheshe të gjeje vend sot pasdite në baret e Tiranës, do të ishte vërtet një punë e vështirë. Ndeshja e transmetuar ekskluzivisht nga televizioni Klan ndihej në çdo kënd të kryeqytetit. Këtë e tregonin edhe rrugët bosh, ku dukej tek-tuk ndonjë polici pa punë, i cili nuk ishte patur fatin e mirë të ndiqte ndeshjen e shumë pritur. Pjesa e parë e ndeshjes ishte vërtet entuziaste. Të gjithë shpresonin madje mes tifozëve shqiptar kishte edhe të huaj, të cilët bënin tifo për kombëtaren tonë. Si mendoni se do të dalë ndeshje? Patjetër Shqipëria. Fitore. Normal. Po ju? Shqipëria normalisht. Po rezultatin aktual? Loj shumë e mirë, edhe besoj se do fitojmë. Inshallah fitojmë. Besoj se do fitojmë. Po ju? X. Barazim. Po rezultatin aktual? Se shikoj, favorshëm për neve. No, Albania. Albania. And the result? The result? I hope Albania will win. I am for Albania. Pas humbjes gjithçka është e heshtur. Nuk ka më brit magazimi, por vetëm njerëz të pashpresë. Rezultati 4-1 nuk la më vend për optimizëm.